Serbia vazhdon të sulmoj lirinë e shqiptarëve në luginë e Preshevës. Kësaj radhe Serbia ka ngritur akt akuzë ndaj deputetit Jonas Mosleu dhe kryetarit të partisë për veprim demokratik Riza Halimi, me pretekstin se ata me 28 nëntor të vitit të kaluar kanë përdosur flamurin serb duke ndërruar me atë shqiptar. Akuzat e tilla po konsiderohen si montime e politike ndaj shqiptarëve, dhe se në dekadën e fundit janë ngritur me shumë se 60 akuzat e tilla ndaj shqiptarëve të luginës. Jonas Mosleu, deputet shqiptar në Parlamentin e Serbisë dhe kryetari i Këshillit Nacional Shqiptar, nëpërmjet telefonit i ka thënë Tribuna Channel se kjo nuk është hera e parë që ngritën akt akuzat të tilla ndaj shqiptarëve. Dhe kjo e fundit është për të friksuar liderët e luginës për përdorimin e simboleve kombëtare. Ende nuk kemi zgjidhje për simbolin kombëtar, dhe se tash ka ardhur koha që ta zgjidhim këtë problem. Serbia nuk po na jep, por ne duhet t'i tregojmë botës që jemi popull më i diskriminuar në Evropë, dhe se na mohojnë shumë të drejta duke përfshirë dhe simbolet, tekstet mësimore, lëvizja e lirë e tjerë. Kudo në botë për 28 nëntor ngrihet flamuri shqiptar, pa ndonjë problem, ndërsa në Serbi kjo dënohet edhe pse me ligj duhet të caktohet festa e shqiptarve. Mosleu shtoi se ata tashmë kanë mbajtur një seancë gjyqësore dhe se ja kanë shpjeguar gjykatës se Këshilli Nacional i Shqiptarëve ka të drejtë të mbajë simbolet e shqiptarëve, pasi është një institucion ligjor i ndërtuar për shqiptarët. Në pyetjen nga gjykata se do ta ngritin flamurin shqiptar përsëri, Mosleu theksoi te ju ketë thënë se këtë do ta bëjnë përsëri për çdo festë kombëtare, pa marrë parasysh dënimeve apo masave që do të marrë gjyqi i Serbisë. Fatmir Arifi, ligjëruesi i drejtë ndërkombëtare, dhe i cili për 19 vjet kishte pasur me herë të ndaluar të hynë në luginë të Preshevës, tha se problemi është më i thellë se çështja e një akuzë. Qeveria serbe prej kohësh po vepron tre drejtrime strategjike për shpërnguljen edhe për zbrazjen e luginës së Preshevës. Në hapin e parë kemi të bëjmë sidomos me pjesën intelektuale, e cila të gjithë ata studentë që diplomojnë jashtë në hapësirën e Kosovës apo në Tiranë apo qoftë në Tetov, diplomat e tyre nuk nostrifikohen, zvarriten deri në skajshmërisht dhe të gjithë ata studentët thotë janë të papunë ndaj dhe kështu detyrimisht detyrohen të kërkojnë çështjet për çështje punësimi detyrohen ta zhvendosin nga Logina. Hapën e dytë që po ndjek shteti serb është që pjesa një pjesë bukur e madhe e njerëzve të cilët njihen si patriot apo si nacionalista njihen kundër tyre kanë ngritur akuza të ndryshme dhe të cilët janë detyruar shpërngulje nga Lugina sepse ndjen pasiguri janë shpërngul. Në hapin e tretë është fusha ekonomike, e cila çdo kompani prodhuese shqiptare në Luginë Preshevës nuk arrin ta deportojë mallin e saj jashtë Luginës Preshevës. Arifi shtoi se Serbia nga një anë ka dekoncentruar tërësisht shoqërinë shqiptare, ndërsa nga ana tjetër ka koncentruar tërësisht shtyllat e sigurisë në Luginë Preshevës, ku janë të ndërtuar rreth 28 baza mobile të forcave të sigurisë serbe. Andaj Arifi kërkoi që për zgjidhjen e këtyre çështjeve shqiptarët duhet që të unifikohen.